Është koha që të ndalim i tek e ftuara e radhës, se të ndalim i tek një zhandër interesant i gjimnastikës, si titulluar gjimnastika ritmike, të cilën e ftuara jon ka vendosur që të filloj ta praktikoj në Shkup, pasi që në Kosovë është ende diçka re dhe nuk praktikohet. Është në fakt diçka shumë kreative dhe shumë e bukur për të parë. Patjetër, ajo ka kryer dhe shkollën atje në mungesë të një drejtimi të tillë këtu në Kosovë dhe ne kemi shumë kënaqësi që ta kemi atë për të mësuar më tepër për këtë lloj zhanrit gjimnastikës. Gara që ka marrë pjesë çmimet po ashtu është shumë e shumë të tjera, kështu që kemi kënaqësin ta kemi këtu Fiona Kongjeli. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Fiona, mirë se erdha, kënaqësi që të kemi. Mirë se u gjeta, kënaqësia është e imja. Po shpresoj që ke fillu ditën mbarë, që kemi mëngjesit e zakonshme. Patjetër, si çdo sportist tjetër që do të më ushqej herët ashtu me anis me aktivitetet. Direkt me ushtrime, apo jo? Apo e ke atë rutinën e mëngjesit me ushtrime? Po, do të zakonisht në ora 7 mëngjesit më shumë e hunger, edhe në ora 9 rekomandohet mi anis me një aktivitet ashtu me zgjut trupin. Okej, okay. A i zbaton gjitha këto ti? Pa tjetër e kemi. Duhet me pa tjetër. Është një drejtim i cili është shumë interesant, duron show besoj për njerëzit, përveç është gjimnastike dhe i ka ato rregullat specifike që duhet ndjekur, po ndërkohë këtu në Kosovë nuk është se ka një drejtim të tillë. Ti e ke mbaruar në Shkup apo jo? Po. Fillimisht na trego pak për këtë dëshirën tënde për të marrë pjesë me këtë, edhe sa të ka penguar fakti që nuk ka në Kosovë një drejtim të tillë. Po si e vogël ne kemi kërkuar nëse ka gjimnastikë ritmike në Kosovë. Po me qenë se s'ka posëm, kam fillu ma herët me balet. Në atë kohë është hapë një klasë e baletit, klasik, shpresat, edhe rreth 6 vite kam ushtru balet klasik si një disiplinë shumë e ngjashme me gjimnastikën ritmike. Me qenë se gjimnastika ritmike është një botë, le themi, gjysëm art, gjysëm sport, do me thonë është kombinim mes baletit, gjimnastikës edhe vallëzimit. Kështu që në fillim është një marrë me balet, po me qenë se nuk është hap asnjë klub i gjimnastikës ritmike këto në Kosovë, është dashtë me dalë jashtë Kosovës, e kemi gjetë një klub të gjimnastikës ritmike, Ritmiko, në Shkup, në drejtimin e trajneres Suzana Rekoçevska. Për fatin e mirë nuk e shku shumë largë, ke gjetë një zgjidhje pak më afër Kosovës. Si shkuan, në zhvendose ma pas të rësish në Shkup për të vijuar atje trajnimet? Me qenë se kam dashtë edhe në shkollë të mesme, këto në Kosovë në shkollë të mesme të edukatës fizike nuk kemi. Kështu që i kam shfrytzu këto të dyja, dhe me thani kam shku edhe për shkollë të mesme, të edukatës fizike edhe për gjimnastikë ritmike, ma ndër kam vazhdu edhe me fakultet atje. E kuptoj, po më pas si vazhdon, duke qenë se ky sport nuk është, themi, shumë i zhvilluar, për derisa nuk ka një klasë, nuk është i zhvilluar këtu, si janë planet e tua për... Tash, rreth 6 vite sa kam... rreth 6 vite kam ushtru gjimnastikë ritmike në Shkup. Edhe në atë ku është dashtë detyrimisht me përfaqësu Maqedoninë në gjimnastikë ritmike. Tash pas përfundimit të fakultetit, unë kam vendos me përfaqësu shtetin e Kosovës në gjimnastikë ritmike. Tash është hap një klub i gjimnastikës ritmike këtu në Prishtinë, pojse edhe në emër të ati klubit, unë kam pas mundësin me përfaqësu shtetin e Kosovës në gjimnastikë ritmike. Kuremi të përfaqësimet, ke patur të shumta apo jo në kompeticionet të ndryshme dhe po ashtu ke fituar edhe çmime të rëndësishme. Në trego pak cilët kanë qenë disa për tyre. Garat e para kanë qenë në nishtë të servis, ka marrë vendin e dytë. Mandej kem vazhdu në Bulgari, në Kjustendel, ka marrë vendin e tretë. Në Haskovo ka marrë vendin e tretë. Mandej jam shpallë edhe gjimnasia ritmike e vitit në Maqedoni, në vitin 2019. Mandej e kam pas mundësin me marrë pjesë në gardë ndërkombëtare në Sarajevë, në Bosnia dhe Hercegovinë, po këta nuk kam ujtë me shku shkaku i vizës.
Mandej, garat e fundet kanë qenë në Budva, e kam përfaqësuar shtetin e Kosovës, edhe kam marrë vendin e parë me rekuizit fionga në kategorinë e seniorëve. Ku në këtë rast ka qenë më ndryshe sepse kam përfaqësuar shtetin tim. Normalisht, por që me përfaqësuar shtetin e Kosovës i ka edhe ato pika ndoshta më të ulta, siç janë për shembull viza në këtë rast, ku pikërisht në shtator apo jo në Sarajevë nuk e mujtë më shku pikërisht për shkak të vizës. Ç'është bën mundje kjo se është një kufizim për secilin sportist për me përfaqësu veten edhe vendin ton jashtë vendit. Është mjaft e shpruse, sepse e kam prit me shumë gëzim edhe me të drejtën organizatori i garave ndërkombëtare ka qenë ai që më ka mbështit aq shumë dhe ka thonë vetë ai që me përfaqësu shtetin tonë. E kam prit me aq gëzim, po nuk jam dorëzu. Kështu që kam marrë pjesë në garat në Budva, kam përfaqësu shtetin e Kosovës dhe besoj që do të vazhdoj edhe në garat të tjera. Shpresoj që të mos kesh më pengesa të tilla me vizën. Ndërkohë që siç e the, ju nuk keni pasur zgjidhje në Kosovë, keni shkuar jashtë Kosovës, por që tash është një klub këtu në Kosovë që merret pikërisht me gjimnastikën ritmike. Ka të interesuar, kanë informacione të rinj njerëzit për këtë lloj gjimnastike? Ka shumë të interesuar. Por unë kur kam qenë në Budva, kam marrë një ftesë prej Federatës Gjimnastikës të Malit Zi me vazhdu me stërvitjet atje. Me qenë se atje janë kushtet shumë të mira, shumë të favorshme për gjimnastikë ritmike dhe ka trajner me renome ndërkombëtare nga Rusia, sepse trajnerët rus janë më të mirët, le të themi, për gjimnastikë ritmike. Kështu që kam marrë ftesë prej Federatës edhe po besoj nga janari kam e vazhdu me ushtru në Maltezi, në Budva, edhe po besoj që ka shumë gjana për me mësu shumë teknika të reja, që kur të kthehem këtu në Kosovë, mundem me na shërby për nxënësit e reja, për gjimnastikën e reja. Pra pavarësisht gjithë peripecive që të ofron, le themi, Kosova në këtë rast, prapë mendon për vendin këtu, apo jo? Po, pa tjetër. Sepse po shkon gjithandej, po merr gjithë një uri dhe po kthesh këtu. Pse kështu? Ka qenë ëndra ime fëminore, për fillimisht me përfaqësu unë shtetin e Kosovës. Unë se kam pas atë mundësi, unë nuk është se kam pas atë mundësi këto në vendin tim me pas një trener. Edhe prandaj, unë e di sa duhet sakrific, edhe kështu që s'kisha dashtë asë njerë fëmit me mi pas të njëjtë atë probleme si që kam pasën. E kuptoj, dhe mund bësh e trajnere në të ardhmen, apo po qëndron vetëm të sportiste? Momentalisht po qëndroj vetë si gjimnaste, po të njëtën kohë unë kam punu edhe me fëmijët vetë që si asistent trajnere, rreth 5 vite, që që të njëtën kohë për i bëjt e dyja. Të ardhmes e dhe trajnere. Me pas, ashtu praktikë. Ndërko, sa loje ka, le themi, kjo gjimnastik ritmike, qëfar lëvizje tjera ka? Përshavim edhe në fotografit e cilët përqarkullojnë vazhdimisht, e që është një ajovarja ato copat? Mëndafshi, po? Ja është mëndafshi ajo? Po, mëndafshi është, po aja është një disiplina akrobatikës, është aerial silks, ku bojmë akrobacione në mëndafshi. Ndërsa në gjimnastikë ritmike ne bojmë koreografi me 5 rekuizita, do me thonë me fjongo, me top, me rreth, janë shkopend edhe litare. Kjo gjëja që valvitet kështu është fjongo, apo jo? Fjongo, është e preferuar e ime. Si funksionon ajo? Nëse e shef një njëri i thjesht, thot hajtë se vete lëviz dorë, ndërkohë që ajo ka teknikat të tira, apo jo? Pa tjetër, janë për me ekzekutu një koreografi me fjongë, sporit dush me pas një elegancë në vete. Sepse fjongë është gogja e gjatë, është 6 metra, edhe dush me majtë ashtë të dorën drejt, dush me pas qëndrimin drejt, edhe këtu. Edhe koncentrimi, edhe të klevizja, edhe të fjongë pas taj. Po, pa tjetër. Nuk e kemi fjongën këtu me vete, apo jo? Nuk e kemi kësa. Do donim ta kishim në fakt që të na demonstroje pak se si është, se duke të letë mirë po edhe ka kjo atë perificin e vete, apo jo. Cilët janë gardat të cilët do doje të ishe me pa tjetër? Ku do qofë që paracitot mundësia. Do me thonë, unë ka me vazhdu me ustërvit për gjimnastikë ritmike, ku do qofë që paracitot mundësia, unë me knaci ka me shumë. Cila është mundësia e radhës atëherë, gara e radhës që kene plan?
Atëherë, gorat funksionojnë ashtu, naftojnë, mandej na shkojnë. Do me thonë, nuk është asnjëherë nuk kemi të planifikuar në cilat gora, po, si që thashtë, edhe me herët, me shumë knaci, ku do qoftë. I mirë pratë, po. A ndjesh e vlerësuar nga vendi jotë, se normalisht ja ke plotësuar atë dëshirën në ndrën të ndë vetës, ke vlerësuar gjithë mundin që ke bërë dherë më tani, po nga të tjerët, si e shikon? Për krahje, kam pas fillimisht nga familja. Mështë kishtë në familja që më kanë përkra edhe moralisht, edhe financiarisht, unë nuk është se kisha mujtë me arritë deri këto. Përkraje, morale kam pas edhe prej rrethi shoqëror, ku do që kam qenë, në shkollë, në fakultet, në shoqëri, do me thonë kam pas gjithmonë. Për shpresoj, tash e tutje me pas përkraje edhe prej Ministrisë të Arsimit dhe të kulturës, rinisë dhe sportit, për me vazhdu me përkra për trajnimet e mija të kjerat, po, edhe me marë, që me marë sa ma shumë një huri dhe me i shfryzu ma vonë. Pikesh, sepse edhe plani jëtë është afatgjate edhe pse jo për të këthyrë në Kosovë dhe për të kryuar një shkollë gjimnastike, ashtu. Po, shtetë. Mirë, ne urëm të shkoj sa më te për sa më mbarë gjitha. Normalisht, her tjetër dhe të presim edhe me performansë po ashtu, dhe të bëm një koreografi, normalisht dhe të bështi se në smarim e shkë, që të presim specialisht. Shumë sukses e ty, faleminderit që erdhe. Faleminderit edhe për juve, knaci. Kënaci. Do kalëm e pak pamit të Prishtinës, e më pas